Komuniteti biznesit e ka vlerësuar pozitivisht ngritjen e ministrisë për sipërmarrjen, e cila do të nisë funksionimin në qeverinë Rama 2. Kjo ishte edhe një kërkesë e shoqatave para zgjedhjeve parlamentare, që tashmë konsiderohet e plotësuar. Për bizneset, kjo strukturë duhet të jetë avokate, padrejtësive, si dhe përfaqësuese e interesave të kompanive që operojnë në vend. Nuk e propozuam këtë gjë thjesht, domethënë për të thënë që kemi edhe në një ministër në qeveri. Po e bëm këtë sepse, siç thash edhe më parë, pavarësisht përpjekjeve pozitive, biznesi ka qenë i allokatur në shumë dikastere, domethënë, nëpër komisione, mbërithje sa një komision, një komision tjetër, Këshilli Ekonomik Kombëtar, Këshilli i cili ka kryer absolutisht ka kryer misionin e vet, por përqendrimi në një institucion dhe tek një ministër, pra te një figurë antar i qeverisë, është absolutisht një perceptim më i drejtë që do të jetë avokati sipërmarrjes private në qeveri. Diçka e re që është për tu parë se si do funksionojë, më përpara u fol që këto gjëra do shkonin në gjykatë administrative, por nuk është se kemi parë në efekt në një gjykatë efektshme në këtë pjesë, kështu që ndoshta së bashku me një gjykatë administrative do plotësoni njëra tjetrën, nuk do ishte mirë që shteti të ankohej për shtetin vetëm, por që besoj se do nuk do vetëm ankesa për rastet pas zgjidhjeve, ndoshta do ketë edhe një nxitje për burokracira, për gjërat përgjigjet ngadalta ose përgjigjet vonuara ose pa kthyer asaj kemi pasur dhe rastet më parë. Ndërsa lidhur me reformën e institucioneve ku disa ministri shkrihen dhe bashkohen me të tjera, biznesi mbështet idenë një qeverie të vogël dhe më eficiente, por krijimi i disa mega ministrive kërkon njerëz profesionist në sektor kyç në mënyrë që të shmanget zgjidhja e çdo çështje vetëm nga ministri. Të shpresojmë që kjo mënyrë e reorganizimi do t'i japi më shumë rezultat sipërmarrjes dhe biznesit dhe ekonomisë sigurisht. Kjo simbolik, domethënë, kjo simbioze e ministrave me shumë portofole dhe e zëndës ministrave të fortë, ndoshta do të prodhoj një rezultat më të mirë për sipërmarrjen dhe për biznesin. Unë besoj shumë që ministrit nuk funksionojnë nga një person ministër, kushdo qoftë ky, qoftë poshtë ti nuk janë në eficiencë zëndës ministra, drejtorët e drejtorive, ministrat e drejtorit do shkurtohen. Pa tjetër që ministri sa do i aftë jetë do jetë e pamundur që të bëjë gjithë punët e grumbulluara në vite. Ministria e sipërmarrjes do drejtohet nga Sunila Qato, aktualisht drejtore e Agjencisë së Pronave. Ngritja e kësaj ministrie erdhi si një nevojë pas dëgjesave që kryeministri pati në të gjithë vendin ku dominonin ankesat e bizneseve.